Base ne nuk e kemi aksesin e dur edhe për informacionet klasifikuara se çfarë është në të vërtet ky indieri, dhe çfarë raportesh ka pasur me policinë e shtetit e hershme dhe të vonshme. Edhe pse është përkëdhelur nga ana e organeve drejtësisë, dhe e ka ndihmuar për këtë policia ose jo? Edhe për këtë, edhe për rastin e atij që rezulton i shtukur për 9 vjetësh, dhe është një person, dhe është një person e dyshuar për një sër vrasjesh, përfshirë këtu edhe vrasjen e bankierit Sandot, po, atjetër. Dhe prandaj e përmenda fjalën amanet, që ja do kishte justifikim më të mirë që ky person të mbaje, të survejohet, të plotësoheshin gjithë dokumentacioni, provat e tjerë e tjerë, thënie kundër thënie, pse jo të merrin bashkëpunim, pra në një farë mënyrë të zbartë shumë gjarje që kishin të bënin për të zbërthyer një zonë të tërë. Aty nuk është vetëm një person, janë disa grupe kriminale në ato pak kilometër katror, të cilat janë pjesë e një sindikate kombëtare, mund të them edhe transnacionale. Jo, pra nuk kalon, kemi pasur drogën. Nga informacione që kemi, ajo është pak dhe një zonë ku strehohen dhe banda nga qytetet tjera. Kemi pasur një përgjim në metamorfoza, ku droga nuk kalon të dot nga fjeri në drejtim të Shkodrës, pa dhe në leje e fushkruja. Mendoni pra. Pra është pjesë shumë e fortë që vendos veto në këto sindikata. Dhe tjetra, aty ku është djegur e makinë, janë djegur 7 makina tjera, është e njëta zonë ku digjen makinat, mbasi kryen atentat, nga Shkodra deri në Rinas. Dhe asnjëherë s'janë marrë masa për të vendosur ajo që thash, një kamerë, një diçka. Një gjë tjetër është që këta kanë fikur dritat në momentin që kanë kryer atentatin. Është e njëta gjë që ka ndodhur edhe në Vlorë. Ne kemi menduar për Vlorën se mund të ishte natë etj etj. Jo, këta i kanë fikur për kamerat. Në ato zonë nuk hyn dot njerëj pa u pyetur dritat e zonës tonë. Po fika dritat e zonës ka qenë muzg, fillimi i muzgut, dhe është bërë për të mos u filmuar nga kamerat e sigurisë që kanë ato zonë. Fika e dritave është organizuar? Është organizuar patjetër dhe mendohet që ato kamera mund nuk ka pasur njerëj, po ka pasur kamera që ata i kanë vënë në shërbim për ta ruetur personin kur do vi, kur do hy, kur do dal në banesën e tij për të kryer edhe krimin. Dhe tjetra, nuk u hyn dot njerëj në ato zonë që është i panjohur për zonën. Është e pamundur. Nuk hyn dot një gazetar, nuk hyn dot një polic. Janë posdoqjet e këtyre. Nuk hyn dot. Pra aty ka hyr vetëm një makinë që dihet që është e zonës, që dihet që ka një personazh që pra jeni me pikpamjen e udhërrëfyes, patjetër, udhërrëfyes, një udhërrëfyes që di ku hyn dhe ku del. Një bari lokal aty. Se unë gjithmonë e kam thënë që dy persona mund të jenë të blerë ose të paguar për të kryer vrasjen, po ata janë të paorientuar në zonën ku shkojnë. Pra i duhet një brenda. I duhet një orientues, një udhërrëfyes i cili bën edhe këqyrjen, edhe i tregon ku hyrje daljet dhe pastaj i nxjerr dhe i evakuon në përmjet vendeve tjera që ata janë të pa orientuar. Mendoni, ne kemi pasur vrasës me pagesë nga Shkodra ose nga Lezhë, kanë ardhur dhe nuk dinin ku të orientoheshin, dhe për pak janë kapur nga policia vetëm për shkak të mungesës së orientimit edhe për shkak të një planifikimi pa pasur një ndihmës tjetër. Dhe kjo është thjesht një problem shumë të mëdha dhe aty nuk duhet një organizim i thjeshtë. Këto janë histori që duhet nxjerrim si për policinë e shtetit, për më tepër që janë të përsëritura.